Analiza ka arritur në një pikë shumë interesante për një arsye. Krimi organizuar është vërtet ajo që thot zoti Hoxha, është shumë i fuqishëm në Shqipëri, aq i fuqishëm më sa ende nuk e di fuqinë e vet. Por problemi kryesor i krimit organizuar në Shqipëri është që është ende i paorganizuar në nivelin e mafies. Që do të thotë, krimi organizuar në Shqipëri dhe elementët kriminal janë shumë anarkist, janë shumë fudull, janë shumë egoist, lokalist, janë shumë lokalist, pa diskutim, dhe janë shumë ignorant, që do të thotë, po e marr aty ku foli Besniku, mori një histori shumë të njohur të përplasjes mafjes. Përplasja e mafjes në vitet 80 me të njohurin Busheta, i cili u konsiderua i penduar, po ai vetë para gjykatës thonte nuk jam i penduar. Sepse nuk jam penduar për krimet që kam bërë, sepse kam dalë këtu thonte të denoncoj Rinën dhe trafin që ai i bëri kauzës tonë. Kauza jonë është Koza Nostra, çështja jonë, nga e cila edhe mafia mori emrin, nga kjo familje shekullore. Që do të thotë, kush ishte kauza? Kauza është kushtetuta që kanë familjet mafioze. Krimi organizuar në Perëndim, apo në Lindje, apo në Azi, apo në Amerikën Latine, shumë prej tyre kanë kanunin, normat e pashkruara, ligjin e pashkruar të cilët funksionojnë, respektojnë rregullat, respektojnë hierarkinë, kanë një platformë caktuar. Dhe kush është ndryshime me shqiptar? Trafikanti i parë shqiptar do të bëhet vetë kryetar bashkie. Nuk financon për të ka postet kyçe si organizat. Do të bëhet kryetar bashkie, do të bëhet deputet, do të bëhet drejtor policie. Pra e kanë vetë tendencën për një herë të dalin duke. Nuk e pranon do të krye mafiozi shqiptar, kriminelli shqiptar të rinë hije, si Mateo... Denaro. Denaro. Mesina Denar. Kishte 30 vjet, nuk e njihte njerëj. Ai bënte një jetë me biçikletë, ecte në këmbë. Ishte një qytetar i thjeshtë i qytetit ku jetonte. Po ku e pranon dot trafikanti shqiptar të bëjë një jetë me biçikletë? Dhe të ketë miliarda në llogaritë bankare, domethënë parada e Ferrarit, e Lamborghinit në Londër e shqiptarëve ishte një nga turpet më të mëdha në ditën e flamurit tonë kombëtar. A e dini pse? Si mund të ta pranoj Londra, familjet angleze që kanë den babadem me shekuin Londër dhe lëvizin me Volkswagen aty, kanë konton bankare me miliona pound dhe mbëjnë një jetë thjesht, dhe shikojnë një shqiptar që vjen për 3 vjet në Londër, është i deklaruar pa letra, ilegal, edhe lëviz me Lamborghini. Pra, ky është mentaliteti i organizimit të krimit shqiptar me ndryshimin e familjeve mafioze. Dhe unë ditë them këtë dhe e mbështet zotin Hoxha në një pikë. Në qovë se krimi organizuar në Shqipëri, do të di sa fort s'ka, sa budget, sa i ashpër, sa i fuqishëm është, nëse do di të organizohet, absolutisht do të menaxhoj dhe kontrolloj shtetin dhe për një arsye tjetër. Sepse në Shqipëri nuk kemi kulturën e antimafjes. Ato që ndodh në Itali, në Itali vërtet kemi familje mafioze, po kemi një luft të dhunshme mes pushtetit të drejtësis dhe pushtetit të kriminal. Dhe të dyja janë në një shkallë organizimi perfekt, ndërsa në Shqipëri do gjente një teren dhe një hapsirë, një boshllëk të jashtëzakonshëm krimi nëse do të ngrihej në nivel më të lartë, e cila është mund të jetë çështje kohe, nuk përjashtohet mundësia, që sepse gjithë këta mafiozët shqiptar po i shkollojnë fëmijët e tyre në Londër, në Amsterdam, New York, në Harvard, fëmijët e tyre, të cilët do të trashëgojnë milionat e baballarëve, miliardat e baballarëve tyre nga droga etj., do duhet që ti menaxhojnë ato para dhe mund të vazhdojnë në traditën e prindërve tyre dhe ata mund të jenë shumë të mençur që të organizohen në një nivel të mafjes europiane.